është java, kur kam thënë gjithmonë në fillim të muajit që ndikimet që kanë bënë janë planetat ata që japin mundësinë, japin rëndësinë, nuk është shenja si shenjë. Dhe është diçka shumë e madhe që ndodh dhe ndikon. Kurse kemi datën 17 ku duhet kemi kemi të vëmendshëm me datën 17 për një arsye sepse zhvillimi një herë në vit kemi bëjmë takim i diellit me Neptunin tek peshqit. Kjo do të thotë ka të bëjë shumë me disa çështje që lidhet me imagjinatën tonë, por lidhet me disa gjëra që e neglizhojmë dhe nisemi diku e themi se mirë është. Dhe tjetër na jo vetëm se gjikoheni, njerëzit që më marrin një punë përsipër dhe nuk e çojnë deri në fund dhe kërkojmë dhe paratë. Pa e maruar. Do të kenë kujdes në këto gjëra, nëse marrin përsipër diçka duhet ta përfundojnë. Dhe pikërisht kjo ndodh se lidhet me punë, lidhet me karrierë, lidhet me nëse do të firmosh një kontratë, e në këtë datë mirë është të bisedohet pra të vuloset.